Rreth orës 15 të ditës së premte në rrugën që lidh Burelin me Lisin, janë përplasur dy automjete, një furgon pasagjerësh me një automjet tjetër, duke shkaktuar 7 të plagosur, 2 femra dhe 5 meshkuj. Të plagosurit janë shtruar në spitalin e Burelit, por sipas bluzave të bardha, njëri prej tyre ndodhet në gjendje më të rëndë shëndetësore. Heçi ku pa, jo makina që ka drejt nesh, ne kemi bashkuar me bashkuar me kokë me njëri tjetrin. Atëherë kena dal jashtë, hapë të doshi më hapë të ndërë, së hapë të fare. Mu të rejshë të më të me këkama, të shakon për të kamen. Policia e Madit me njëherë shkoj në vendngjarje për të zbardhur plotësisht rrethanat e aksidentit që shkaktoi 7 të plagosur. Nga hetimet e deri tanishme rezulton se shkaki për plasjes të mjeteve është bërë mos respektimi rregullave të qarkullimit rrugor dhe lëvizja me shpejtësi për te normave të lejuara. Kujtojmë se në fund të korrikut, nisur nga situata e regjistrimit të një numri të madh të aksidenteve rrugore, është shkarkuar nga detyra kreu i policisë rrugore, Mita Tola.